Çdo mëngjes Elhame Avdiu nga Veriza i mundohet që hyrjen para shtëpisë së saj ta pastrojnë nga mbeturinat e shumta. Kjo sepse ai thotë se nga kompleksi banesor në rrugën 12 qershori, pothuajse çdo herë hidhen mbeturinat në këtë pjesë. Ajo ankohet për këtë pamje, derisa kërkon që të merren masa ndaj atyre që ndodhin ambientin në këtë formë. Nuk e një herë i kum thoni një djali të vëra gjujt e te, thamë ke pa. Edhe jo. Se në komunën e kena lajmëru policien, po s'ka ndërmor masa, shka me bërë. Do më thonë gjdo javë këto dhe cilë? Gjdo javë në pasraj. Në halë thonë se janë edhe disa pronar të bizneseve në këtë pjesë të rrugës, të cilët detyrohen të largojnë mbeturinat që u hidhen për para. Si pas zyrtarëve të komunës së Ferizajt, veprimet të tila janë të dënueshme dhe se pas identifikimit do të ketë masa dhe gjoba për të gjithë ata që hedhin beturina në këtë mënyrë. Identifikimi i banorëve nuk mund të jetë eksakt, sepse nuk dirë nga cila pjesë vije kjo hudhje mbeturinave. Mirë po kemi rastin shemull që ka pasur rast edhe automjete private që kanë hedhur mbeturina në vende jo të caktuar. Mirë po fal bashkëpunimit që kemi me Policinë e Republikës Kosovës. Ne kemi identifikuar ata dhe kemi çuar gjobën konform udhëzimit 06-2018. Kurse nga Drejtoria Shërbimeve Publike në këtë komunë kanë thënë se janë duke punuar për të zgjidhur çështjen e mbeturinave në qytet. Komuna menaxhon jashtëzakonisht mirë me mbeturina, duke i anashkaluar çështjet e mbeturinave ilegale, për të cilat tani jemi në fazën finale të propunimit të këtyre dokumenteve. Edhe diçka tjetër që lidhet pikërisht me këtë çështje është domthonë ndarja zonale në zona e territorit komunës Ferizajt me qëllim që më operu malet. Po ashtu edhe rrutat e kamionit, rrugët, domthonë via. Po e zëm një kamion, për mos me bën shpenzime shumë, domthonë duhet ta njek një rrugë të caktuar. Nga komuna Ferizajt u kanë bërë thirrje qytetarëve që të kontribojnë për një ambient sa më të mirë të qytetit.